Shtuhia e mbrëmjes së djeshme kalon pa prodhim fermerët në Devoll. Në Baba, në rreshtjet të dendura dhe breshëri kanë dëmtuar të gjitha kulturat. Banorët thonë se gjithçka që kanë shpenzuar është shkatruar. Ka bërë grurin e ka shtrir fare, ka përgjysmuar, thrimen tërë për dheka. Fasulen i ka lullet, i ka hedhur për dhe. Po thuaj se në të gjitha kulturat, do më thëmë. Po fasulen e ka dëmtuar, mold i ka dëmtuar, grurin e ka dëmtuar, helbin e ka dëmtuar. Mold në i ka prishu fare të gjitha, me në që investuamë në i ka prishu gjitha. Grurët po, fasulet të gjitha, pa ata të që kam bjellë e shkatastrofe e tërë. Si pas drejtorisë së buqësisë në Korçë, dëme ka patur edhe në 12 fshatrat të tjerë. Moti ka shkaktuar probleme në të gjithë jugun e vendit. Në Gjirokastër pati dëmtime të tubacioneve të ujit, ndërsa rruga Gjirokastër-Kakavi u bllokua për disa minuta. Rrugët e qytetit të Vlorës u mbuluan nga uji. Mëngjesin e sotëm në Orikum, një person u lëndua në kokë teksa por largonte materialet e dëmtuara nga stuhia dhe përfundoi në spital. Dëme pati edhe në Berat, ku janë shkullur disa pemë dhe u dëmtuan automjete. Moti i keq ka rrëzuar edhe disa pemë gjigande në Velipoj. Dëme pati edhe në zonën bregdetare, ku dëmtuan shezlon. Erat e forta rrëzuan disa shtyllat të tensionit të lartë, dhe përpasoj disa zona mbetën për orë të tëra pa energji elektrike. Si pas meteorologve, kushtet e moti do të përmirësohen, dhe fundjava do të jetë e përshtatshme për plazhë.